ka ndodhur? Jo, s'ka ndonjë gjë. Si s'ka gjë? Ja ku e keni burrin? Ashtu, po patët nevojë për mjekësinë. Ne jemi gati, telefonin e keni? Po, jam e mirë, jam e mirë. Faleminderit. Faleminderit. Shpirt. Çfarë ka ndodhur? E mund pyet. Po si mos të pyes çfarë ka ndodhur, po të pyes. Dola nga puna. Po. Edhe. Edhe çfarë? Kalova nga Lulishtja për të ardhur në shtëpi. Si çdo ditë. E. Rrugës. Kalova aty, ishte stoli. Ha. U pengova. Rash, kapi kokat e stoli. Qysha? Pa ndjenja. U mora ftupika. Kule, mirë, mirë. Kur pastaj, ajo... Çfarë ndodhi pastaj? Albina, më mori Albina. Edhe më qoj në ambulancë. Atje pastaj më përmendën. Po më thanë duhet kje shumë kujdes. Më thanë se... E ke keq punë, më thanë. Ka rrezik të humbas shikimin ose të psosh paralizë, më thanë. O po lëri këto. Albina kush është? Kush është Albina? Çfarë thua me ptallaçkën e këtij?